Mergja fetar Ayatullahu i Madh Sejid Abdul Kerim El Musawi El Erdebili. Me emrin e Allahut, të gjithë mëshirshmit, mëshirplotit. Allahu i madhëruar thot: vërtet, ky është umeti juaj, umeti vetëm, e unë jam Zoti juaj, prandaj më adhuroni mua. Vërtet, uniteti dhe vllazëria janë prej mirësive më me vlerë të Allahut, të cilat Allahu i përmend në librin e tij të shenjtë. Kujtoni dhuntinë e Allahut për ju, sepse kur ishit në armiqësi, ai i pajtoi zemrat tuaja, e në saj të dhuntisë së tij u bët vëllezër. Si është e mundur që një person të thotë se është prej ndjekësve të profetit të mëshirës, paqja dhe bekimet e Allahut qofshin mbi të dhe mbi familjen e tij, e quan veten e tij musliman dhe nuk respekton jetën e të tjerëve, as nderin e as pasurinë e tyre? Ata që mendojnë se po mbrojnë Islamin nëpërmjet dhunës dhe gjakderdhjes janë mashtrues, gënjeshtar. Ata janë bërë mjet për realizimin e lakmive e të synimeve të armiqve të umetit islam. Në ditët e sotme, përçarja mes muslimanëve jo vetëm që i zhvesh muslimanët nga krenaria, madhështia e qetësia, por është shkak i ofendimit dhe i poshtërimit të islamit në sytë të tjerëve. Ndjekësit e Ehli Bejtit, paqja qoftë mbi ta, duhet ta kenë përgjegjësi këtë përpara vëllezërve të tyre musliman. Ne krenohemi që jemi pjesë e pasuesve të Imam Ali ibn Ebu Talibit, paqja qoftë mbi të, dhe se e vërteta e shiizmit është rrugëtimi i imamit të besimtarve. Ky imam kur nuk lejonte që të shaheshin e të ofendoheshin të tjerët. Ai ndalonte fjalët e këqija dashakeqëse. Ai burr i madh, gjithë jetën e tij e kaloi duke punuar për të realizuar qëllimet e islamit e të muslimanëve dhe ka qenë gjithmonë në shërbim të tyre. Ai ftonte në pajtim, në vllazërim dhe në bashkim muslimanët. Ai bënte thirrje për zhdukjen e konflikteve që ndodheshin mes tyre. Shpresojmë nga të gjithë muslimanët, pa përjashtim, sidomos nga pasuesit e medresesë së Ehli Bejtit, paqja qoftë mbi ta, që të kujdesen e të ruajnë umetin islam dhe ta mbajnë larg nga mosmarrveshjet sektare, të cilat kanë turbulluar kohën e sotme. Shpresojmë prej tyre që mësimet e shpalljes dhe këshillat e profetit Muhammed, paqja dhe bekimet e Allahut qofshin mbi të dhe mbi familjen e tij, të jenë në krye të punëve të tyre. O Allah, bëj që kurthet e jo besimtarve të zhduken